Horoskopi ditor data 21 qershor 2024 i njohur me parashikimin astrologjik të yjeve për 12 shenjat zodiakale, abonohuni në PubliAlb duke bërë subscribe dhe duke ndjekur të parët. Shenja e parë zodiakale, Dashi. Shtëpia është aty ku është zemra, në vend që të rendni drejt aventurës së radhës, shpenzoni më shumë kohë në familjen tuaj, gatuani më shumë gjëra të shijshme për familjarët tuaj dhe dekoroni dhomën dhe ambientin tuaj të preferuar. Investoni në mobilje dhe vepra arti të bukura të cilat ju mbushin me frymëzim. Demi. Gjërat dhe mundësitë që diskutoni me njerëzit ju bëjnë në mënyra të ndryshme bashkëpunimi, keni ide karakteristike dhe fantastike të cilat do ju bëjnë që të kuzoni për shkak të snobizmit. Binjakët. Një punë e re është në planet dhe perspektiva tuaja, dërgoni sa më shumë aplikime që të shkoni në për intervista dhe ta fitoni atë vend pune që ju duhet kaq shumë në këtë moment. Gafordhja. Për momentin jeni në qendër të vëmendjes, kapini këtë mundësi për të promovuar agjendën tuaj dhe për të ndarë ide kreative dhe për të komanduar më shumë vëmendjen. Jeni një person që keni shumë shanse në jetë, e kështu që shfrytëzojeni të gjitha për të pasuruar dhe për të patur objektiva. Luani. Jeni në gjendje që të falni dhe të ardhoni një tradhti. Vetëm nëse largoni këtë ngjarje të pakëndshme një herë mirë nga jeta juaj, do të keni mundësi për të shijuar më shumë veten. Dilni nga puna dhe krijoni pavarësi. Virgjëresha. Bashkimi i forcave me njerëz që mendojnë si ju do të jetë stimulues. Jeni lodhur duke luftuar në një mjedis jo mbështetës e suportues. Të kesh marrëdhënie me njerëz që nuk kanë shumë inteligjencë ose imagjinat është një tendosje vërtet nervash. Peshorja, do të jeni një yll në ngjitje për sa i përket karrierës, njerëzit do t'i përgjigjen qëndrimit tuaj dhe aftësive tuaja. Akrepi. Udhëtimi ose studimi do të luajë një rol shumë të madh në jetën tuaj. Është koha të zironi horizonte dhe pse keni bërë një përparim shumë të admirueshëm kohët e fundit, është momenti që të kaloni në një talent tjetër. Shigjetari. Një burim i ri të ardhurave ka për të bërë të mundur që të keni një stabilitet financiar. Duhet përfitoni nga një skem shpërblimi bazuar në një trashëgimi ose zgjidhje ligjore. Përdorni këto para për krijuar një depozit për shtëpinë tuaj. Britsjapi, përmbushja e nevojave të afërmve duhet të jetë prioriteti juaj kryesor. Keni qenë gjithmonë shumë ambicioz dhe dëshira për të ecur përpara u bën që të neglizhoni jetën tuaj personale nganjëherë që nuk duhet bërë. Ujori, pastrimi i rëmujës do ju bëjë që të merrni më shumë frymëlirisht. Në vend që të qëndroni në kaos, ndaloni së bëri dhe futjuni punës për të sistemuar ambientin tuaj të punës apo dhe të jetës. Gjërat që nuk e përdorni mund t'i hedhni. Peshqit, keni hyrë në një periudhë shumë të gjallërueshme, shijojeni atë në maksimum, një festë, një romancë ose projekt kreativ janë gjithmonë një mundësi shumë e mirë për të përfituar nga kjo energji e cila tashmë ju ka kapluar. Ndërkaq delegoni detyrat tek familjarët e tjerë të cilët mund t'ju suportojnë dhe ndihmojnë për të patur më shumë frymëmarrje në angazhimet tuaja të tjera.